Jemi rikthyer sërish në studion e parfum të dashur miq për të folur tani për një ndër eventet më të mëdha aktuale, por edhe një ndër ngjarjet më të rëndësishme të vitit. Sigurisht kemi hyrë zyrtarisht në Euro 2024, që është një ndër kompeticionet më të rëndësishme në kontinent dhe jo vetëm. Ka marrë vëmendjen maksimale nga të gjithë dhe sidomos nga ne shqiptarët për shkak sepse Shqipëria është pjesë e këtij kompeticioni kaq të rëndësishëm siç e thash pak më parë. Zakonisht në këto evente të mëdha sigurisht janë të rëndësishme kostot, shifrat dhe çdo gjë tjetër që ka të bëjë me ekonominë. Dhe për t'i dedikuar një rëndësi të veçantë kësaj fushe do të jetë dhe ka startuar tashmë në televizionin Scan një rubrik që do të merret pikërisht me ekonominë, me çdo gjë që ka të bëjë me detajet ekonomike të këtij kompeticioni. Dhe për të folur më gjatë për këtë kam kënaqësinë absolute të kem pjesë të studios së Parfum dy kolegët e mi, Lidion Kulla dhe Georgina Deda. Mirë se erdhët. Qëndroni si në shtëpi. Ashtu jemi. Unë bëra një intro të shkurtër për të folur për rubrikën më të re që ka startuar tashmë nga dje dhe që do jetë çdo ditë në televizionin Scan në orën 11:30, që është Sport Economy. Po. Do na flisni tani për më shumë detaje, cili është boshti në cilin ndërtohet kjo e fundit. Jeni shumë saktë. Klegja, Sport Ekonomi, çdo ditë në orën 11:30 do të shoqëroj pra këtë ngjarje shumë të rëndësishme në sport, le të themi, në futboll. Padyshim, ku ka shifra, ku ka sfera të jetës, shifrat janë gjithandej. Në fillim fare nuk e mendoja që do integroja shifrat në çfarë do lloj sfere të mundshme, po do që zënë vend në çdo sferë të mundshme. Sepse janë gjithandej, janë kudo. Padyshim. Dhe në këtë rast, duke marrë në konsiderat natyrën e televizionit Scan, padyshim që nuk mund të ishte jashtë fokusit ton kjo ngjarje sportive kaq e madhe dhe ne zgjodhëm që ta sjellim pra përmes Sport Ekonomi, pra sport, analist sportive ndryshe nga tjerët nga që jemi mësuar të shohim në televizionat të tjera, në ekranat të tjera, pra me shifra dhe statistika si që ka hije televizionit Scan. Sigurisht, por s'do kemi vetëm identitar, apo jo? Po, pa tjetër, s'do kemi vetëm statistika, sepse pa aktualitetin dhe pa kuriozitete, për shembull, sa birë konsumohet në çdo europian, në çdo botëror, në çdo eveniment madhor, të gjithë duan ta dinë sa shpenzohet për biletat, për bluza, gjithçka që ka të bëjë me kompeticionin, ne ndërpiqemi t'i pasqyrojmë aty. Pra le themi çdo element tjetër që shoqëron eventet dhe kompeticionet të kësaj natyre, por që duke ju referuar dinamikave të mëdha që marrin ndeshjet ose zhvillimet, le themi i lënë disi në hije, po jam e sigurt që të gjithë do duan ta dinë, sidomos ata që kanë një fokus më të madh në ekonomi, janë të gjitha elementet që janë interesante tek e fundit. Okay, janë interesante. Më falni Dion, siç e keni parë edhe nga puntata e djeshme, ne kemi ndar pra këtë rubrik në tre pjesë ku fillimisht flasim për vlerën e skuadrave, pra vlerën e lojtarëve, siç i themi ne, është ajo përballja ndryshe e lojtarëve, pra jo më në fushën e blerë, po në shifra, në letra, pra sa kushton secila kombëtare. Kjo për të parë edhe se si kjo industri po rritet, sidomos 20 viteve fundit dhe ka marrë një hof goxha të madhe dhe qarkullojnë transferta dhe shifrat pa imagjinueshme, pra është një industri goxha e madhe industria e sportit. Pra kemi ndarë si pas pozicioneve të fushës, pra ne krasojmë sulmin e dy skuadrave, cili është me i shtrejnë, dhe krasojmë portën e dy skuadrave, mes fushën, mbrojtjen, për të bërë pra këtë përbaljen ndryshe. Që unë i thashe Gjorgjinë sa ty, jo, gjithmonë shifrat që ne analizojmë, reflektojnë të rezultati, sepse janë edhe disa element tjerë që ndikojnë, formojnë ekipin, grupi, sa mirë, mirë janë menaxhuar edhe nga drejtuesit, ka faktor tjerë, shpirti i grupit, zemra, pra gjithçka që ka të bëjë me një sjellje të gjithë ekipit në fush. Është vërtet. Fryma e mirë në grup është shumë e rëndësishme në çfarë do lloj fushë tjetër dhe në çfarë do lloj bashkëpunimi tjetër. Kush është skuadra më e shtrenjtë deri tani e europianit? Këtë e kemi patur edhe te rubrika kurioziteteve që unë do ta shtoja sepse po thoya që kemi edhe rubrikën kuriozitete dhe aktualitet, të cilën e përfaqëson më së miri Lidioni. Padyshim që ne kemi nxjerr top 10 skuadrat më të shtrenjta dhe kryeson Anglia, Klegja, madje 1.52 miliardë
miliard dollar, euro. 1.52 miliard euro, më pas kemi Francën e dyta me vlerë më të lartë. Pra, këto janë skuadrat që kryesojnë pra këtë industrinë e madhe që unë përmënda, gjithmonë referuar Euro 2024. Pra, kemi Anglinë që kryesojnë. Portugalia në vend tretë. Po, më pas të top 10 që e fundit, pra ajo që zëvëndin e 10, ishte Ukraina. Ukraina. Po, Ukraina, kishte Shqipëria, një... Po, vërstirë se në luft, lojtarët janë shpërndarë gjithandej në Europë dhe me vlera tjerë zakonshme. Shqipëria, Klegja, si pas një raporti që unë parë sot në media italiane, Shqipëria rënditej të vëndet e fundit, ishte në fund fare për vlerë. Lem pas vetëm Gjorgjinë. Gjorgjinë. Gjergjia pra është ajo e fundit dhe, dhe Shqipëria pra themi rënditet me zvëndëve të fundit. Me gjitha të pavarësisht kësaj, pa dyshim se që thaj dhe Lidioni, futboli nuk luat vetëm për mes shifave. Ka shumë faktor që ato i bënd nuk mundi përkthesh në vlerë monetarë. Po, absolutisht. Shpresojmë që Shqipëria të shkoj sa më gjatë pa dyshim. Sepse nëse shojmë shifrat e Shqipëris, atëri bje, jo vetëm të largohemi nga grupet, po të mos marrë më si fitore, në punë është e rëndësishme. Ne shpresojmë dhe besojmë. E tham të pak më parë që ka shumë. Po e rëndësishme, e rëndësishme është në fat, gjithmonë që në futboll është. Po në skuadrën shqiptare e rëndësishme është si po lëvizin shifrat sa i përket talenteve të reja që padyshim i kemi shumë të mirë dhe këtë gjë e kemi parë edhe në fushën e ndeshjet miqësore që ato kanë luajtur po në kualifikim. Ku do të ndalësha pak aktivizimi i talenteve të reja që është bërë tashmë nga përzjedhja e trajnerit Silvinho, e ka rritur le të themi vlerën e skuadrës në krahasim me ata që kanë mbetur le të themi jashtë një ajo, si shna e themi edhe në sport ekonomi, pa dyshim që ajo është një burs. Lëvizi njerë zekonisht shumë dhe. Do ditë që një kontrolonë, një referojmë i faqes më të madhe, pra që gjeneron të dhënat sa i përket lojës kartonave para transfer market, dhe ajo ndryshon nga periudha në periudhë. Pa dyshim, e marrën elementëve të ri, ndryshon edhe vlera totale e ekipit pra e kombëtares. Pa dyshim që ka patur ndryshime në elementin e Shqipërisë për çmimin që ka kombëtarja shqiptare. Megjithatë gjithçka do të varet nga ecuria jo vetëm e kombëtares, por edhe nga spikatja e ndonjë elementi talenteve që ka kombëtarja jon. Dhe mënyra se si ata do të performojnë në fushë përgjatë. Është ekspozita më e mirë e mundshme për sezonin e ardhshëm që fillon në shtator. Më pas për kompeticionet respektive të gjitha kampionateve. Si kombëtare si europiane. Është sigurt në fakt që vlera e kombëtarës tonë do rritet ndjeshëm. Sigurisht. Aktivizimi edhe elementet janë gjithë aty që mund janë të rinj dhe premtojnë njerëz zakonisht shumë edhe në aspektin teknik. Potencialisht premtues. A keni ndonjë të dhënë për sa i përket shqiptarëve që kanë shkuar në Gjermani që duan ta ndjekin kombëtarin nga afër? Kemi parë që ka një eufori masive në mbështetjen e kombëtarit, jemi pak ne shqiptarë si mediterran që jemi. Edhe për faktin që ne përfaqësohemi rrallë në kompeticione të tilla. Po, edhe është hera e dytë. Gjithë duan ta ndjekin. Nëse do të jetë rrugë, nëse do jemi çdo 4 vjet në European, kam mështypjen që edhe ky entuziazm zbehet me kohë. Do kishte një vëmendje më të reduktuar. Por kemi përveçëse patjetër si më rrallë. Ka shifra Kliga, rreth 50.000 shqiptar pra ishin të vendosur në Dortmund, pra një pa dyshim një pjesëmarrje masive shqiptarëve në tentativë për të parë skuadrën e tyre nga Dortmund kuqezi. Skuadrën e tyre nga do jetë më verdhëzi sikurse e shohim gjithmonë. Do kemi një Dortmund. Do jetë kuqezi dhe stadiumi i Dortmundit, nëse nuk gaboj, ka një kapacitet 81.000 pak vende dhe një pjesë e mirë kam përshtypjen mbi 60% mund të jenë tifozë të Shqipërisë, por ka pasur Gjorgjina edhe ne i diskutuam edhe disa dhëna tjera që janë thuajse të gjitha linjat e mundshme të udhëtimit nga Italia drejt Gjermanisë janë të gjitha plot. Kanë qenë të rezervuara. Pra njerëzit jo vetëm që stadiumi të mbushet plot, por edhe rrugët e Dortmundit, sheshet, arenat e ngritura për këtë rast do jenë plot me shqiptar dhe italian. Cilat janë kostot të shtesë ose elementet e tjera në cilët shqiptarët shpenzojnë, le themi, duke ju referuar këti kompeticioni, për të kuptuar disi edhe si e ndikon këtë kompeticion ose kjo euforika që madhe ekonominë shqiptarëve, që është gjithë në rëndësishme. Pa dyshim të legja, ne puntatën e pare filluam duke të reguar se si e ndikon pra kjo ngjarje sportive ekonominë e Gjermanisë dhe pa tjetër që folëm për tregtinë me pakicë, rritjen e konsumit të disa produkteve kryesore që ne gjithë e dim, cila e shoqëron ndeshin, pra konsumi i birë,
birës, këto çips patatina. Minimumi 2 bira në një ndeshje të gjithë pinë. Po, minimal, është vërtet. Pra, ka edhe nga ata që pinë një, po. Ka edhe nga ata që spin fare për shkak të punës. Një kola do ta pish për shkak. Po, një kola po. Po. Konsumosh. Po një birë për pjesë, dy bira mesatarisht ose minimalisht. Kështu që le të themi edhe këtë element. Konsumi, pritet që të kenë ndryshime në rritjen ekonomike të Gjermanisë sa i përket vitit 2024, gjithashtu ne sqaruam edhe faktin që pritet të rritet edhe konsumi i birrës në Gjermani këtë vit, ndërkohë që në vitin 2023 kishte pasur një rënje. Megjithatë, unë edhe në puntatën tjetër mora një shembull shumë të thjeshtë pra ndeshja e Conference League që u zhvillua në Shqipëri midis Feyenoordit dhe Romës dhe vetëm një ndeshje që u zhvillua, luhati pra shifrat, le të themi, që dalin nga institucionet që prodhojnë statistika zyrtare. Pra kishte ndryshime të tregtisë, shitjeve të tregtisë me pakicë, kishte patjetër ndryshime të hyrje dhe daljeve të shtetasve të huaj, që edhe në këtë rast, padyshim që këto ndryshime do t'i vëmë re te shifrat e instatit që lidhen me akomodimin, te shifrat e instatit që lidhen me lëvizjet e shtetasve. Pra do shohim kur të dalin të dhënat sa i përket muajit qershor kur rikse sa shtetas kanë dalë nga territori, sa shtetas shqiptar kanë dalë nga territori i Shqipërisë për të bërë atë për llogaritjen, pra dhe për të parë atë ndryshimin vjetor ose ndryshimin mujor dhe mund të arrijmë në një konkluzion se si e kanë ndikuar pra të paktën në këtë aspekt ky eveniment. Për fat tre ndeshjet e Shqipërisë janë në muajin qershor dhe kjo do të reflektohet më njëherë në natë. Në qoftë se ecën që shpresojmë të ndodhë ashtu, në qoftë se ecën edhe më tej, kalon fazën e grupeve kombëtarja jon, do kemi shifra pozitive edhe për Korikun. Paktën gjysmën e parë. Por le të themi që qershori është ai më premtues për shkak sepse është faza e grupeve dhe tre ndeshje janë të sigurta. Por bëre pak më përpara një raport krahasimor me ndeshjen e Conference League. Duke qenë se ajo është zhvilluar në Shqipëri ndeshja, pra është zhvilluar këtu dhe impakti ka qenë disi më direkt për shkak se një pjesë e madhe tifozë kanë ardhur në Shqipëri. Por në këtë rast tifozët po ikin. Si është ky raporti? Domethënë si mund të pretendojmë ne që mund ta ndikojë në mënyrë pozitive ekonomike? Biletën për shembull e blen tek agjencia shqiptare. Një bluz ka mbështypjen prap e blen në Shqipërisë. Nuk besoj se mund ta blen qoftë në linjat zyrtare, qoftë në linjat e tjera. Një shall, një kapele, hoteli rezervohet nga këtu. Plus që edhe ata që rinë, do ta shikojnë. Do të dalin dhe janë, le të themi, kanë një ekspozim social dhe një hapësirë të dedikuar pikërisht teve. Po, mund ndikon edhe biznesi, sidomos ato të bar restoranteve padyshim, sepse ndeshjet shijojnë, po, investojnë në LED wall, padyshim që ndeshjet janë më të bukura kur ti i shikon aty në një lokal, po, është gjysmë stadiumi, ke edhe atë atmosferën, ke edhe atë njerëzit që bërtasin, që bëjnë tifo për skuadrat e tyre, padyshim që është më emocionuese dhe kjo kategori biznesi, në këtë kategori biznesi pra pritet që të shikojnë dhe ato ndryshimet sa i përket gjithmonë ekonomisë, rritjes ekonomike, pra kur rritet konsumi, padyshim rriten dhe shitjet dhe kjo reflekton pozitivisht për kryesisht për këtë lloj biznesi, pra. Le të themi që kjo është impakti më i madh që pritet të ketë, pra le të themi biznesi si elementi kryesor që do ndikohet. Ta bëjm pak bisedën më soft, ju më sportive. Më sportive, po. Ju përveç Shqipërisë, për këtë do bëni tifo, nëse Shqipëria nuk do të mund të ta kalon të grupin e ferrit? Plani B për mua është Gjermania. Plani B për mua është Italia. Okay. Dhe jam në një... Jo ku luan me Shqipërinë, pa dyshim. Nëse ne do marim, sepse gjërat e mira i pranojnë të gjithë shumë lehtë, ndërsa, nëse ne do marim një rezultat jo pozitiv nga faza e grupeve, si do vijoj Korriku, do me thënë do vijoj të ketë njëtin impact tek biznesi dhe gjitha analiza që bëm pak më parë, nëse Shqipëria nuk do tjetë më pjesë e kompeticionit? Shqiptarët e duan futbolin, pa dyshim. Pa dyshim, dhe këtë e përjetojmë, për shumë, unë në lagjën time e përjetoj çdo natë sa herë ka ndeshje, pa dyshim. Në momentin që shënon skuadra preferenciale e secilit grup që është në tavolin, pa dyshim që mua më shqetësonte edhe shtëpia ime, zhurmë. Mbase nuk mund të jemi shumë të interesuar për Çeki, po, është vërtet, Poloni, po, për gjithësi ato... shqiptarët e duan futbollin dhe mendoj që do shoqërohet që nga fillimi edhe deri në fund ky eveniment, pra kampionati evropian 2023. Kështu që edhe Korriku është premtues, le të themi, për gjatë fazës edhe nëse Shqipëria nuk do të jetë pjesë e kompeticionit. Plani jot B, Klege?
pas Shqipëris. Plani im B, do me thënë, është i mendueshëm, mund tjetë dhe plani A, dhe ridiku, është absolutisht. Mund tjetë dhe plani A, ndeshjen Shqipëri, është një ndër ndeshjet win-win, sepse... Gëzon, kush dojë shënon? Kush dojë që të shënoj, unë do... Pra klegja që në kemi bashkë në këtë aventur. Po, jemi bashkë në këtë aventur. Unë i uroj, do doja shumë që Shqipëria të esë dhe shumë mirë, sepse sigurisht kam raport preferenciale dhe afektive dhe më Shqipëri. Jo, do doja të fiton të Shqipëria, por duke qënë se le themi Italia, po shikohet me një sens, le themi inferioriteti kundrejt skuadrave të tjera, për shkak se ka patur disa problematika në grumbullime. Por, Italia nga dy mungesa në botërore, u shpalë kampion e Europë, këshu që në qëfëse në mërësën Italia... Po, mardje, kjo mungesa e fundit e skualifikuar nga Macedonia Veriut, për mua ishte... Për mua ishte edhimshme, ka qenë absolutisht, ka patur surprizat... Gjithmonë kur mendojnë që Italia është dobët, Italia atëherë fiton. Atëherë... Po, e ka një stil të vetë, shkon gjithmonë në finale, si do mos në Europian. Unë në fakt me këtë sens, po pretendoja që të nënvlerësoni Shqipërinë që ne të jepnin rezultatin, po duket sikur, duke ju referuar medjave ndërkombëtare, medalje publike, po na vlerësojnë, dhe problemi është mos na mbi vlerësojnë, sepse aty do ishte... Efekti i kundërt pastaj. Por, ne do vijojmë të rrim tek ekonomia. Kemi një të dhënë të sakt, nëse mund të adim, sigurisht, përsa ju përket, le themi, ardhjeve nga jashtë. Ka njerës të cilët, sepse mua më ka ndodhur që kur kam qenë në Itali, kur kishte kompeticionet të kësaj tipologjie, shumë njerës këte eshin në vend lindje, edhe pse nuk e ndishtin kompeticionin në vendin ku zhvilloj, kishte një të dhënë të sakt të statistikave që riktheshin në vend pikërisht për të festuar edhe për të patur këtë atmosferën e madhe që bëhet në... Këto mund të kemi në... Pa dyshim, këto mund të kemi në fund qershor, dhe duke qënë se turizmi ka performuar mirë, shifrat kanë qënë lartë, ka patur një bum turistik, do duhet të bëjmë të ndarë të ndarjen se cilë ka qënë banë trofeu në këtë rast bumi turizmit apo shqiptarët që erdhën për të parë ndeshjen kështu. Që nuk mund të kemi një ndarje të sakt, pavarësisht se nuk kemi asë shifra, pra sepse instati gjithmonë i përditëson këto raporte një muaj me vonesë, sepse i duhet ko pa dyshim për të ledhur dhe për të përpunuar të gjitha të dhënat, por do kemi një dhënë, me gjitha të nuk mund të bëjmë një ndarje të sakt se cili është kontribuesi kryesor. Në qoftë reflektohet një rritje, mund ta konsiderojmë. Po, mund të konsiderojmë, po. Me që jemi tek turizmi, do doja t'ju pyesja në këndvështrimin tuaj, si do e ndikoj këtë kompeticion në, le themi, edhe vëmendja e madhe që ai po akumulon turizmin në Shqipëri, duke qenë se është në fazën, një ndër fazat më të nxehta dhe të fazës së zhvillimit të turizmit, si do e ndikoj turizmin në Shqipëri dhe në botë, po kryesisht në Shqipëri, sepse është ai që na intereson? Turizmi po performon mirë, Klegja, gati në të gjithë vendet e botës. Shqipëria është një vend që ka patur rritjen më të madhe dhe përmirësimin më të shpejtë, le të themi, gjithmonë krahasuar me periudhën para pandemisë. Pra ka patur një përmirësim goxha të lartë. Sigurisht që ndikon çdo eveniment i tillë, ndikon. Unë mendoj që Gjermania është që do ndikohet më së shumti dhe do marrë edhe ato pamjen pozitive në sy të vendeve të Evropës apo në sy të vendeve të botës, sepse ngjarje të tilla padyshim që nëse flasim për soft power, pra, është ajo pamja që ka vend ytë në sytë e vendeve të tjera. Padyshim që këto evente ndihmojnë shumë mirë për të rritur atë prestigjin pozitiv, pra, që mund të kenë vendet. Në qoftë se një ngjarje e tillë do zhvillohej në Shqipëri, do ishte padyshim perfekte, kapacitetet tona është nuk duhet t'i futem kësaj bisede, po padyshim që do ndikoj pozitivisht. Ekonomia gjermane është me madhja Evropës dhe prodhimi brendshëm brut aty është jashtëzakonisht shumë i lartë dhe në përqindje. Ndikimi i Europianit mund tjetë i vogël në përqindje, por në vlerë absolute është jashtëzakonisht shumë i lartë. Dhe nëse a i ndikim do t'ishte në një ekonomi tjetër, si Shqipëria, apo një ekonomi pak me madhe se e jona, por me vogël se ekonomia gjermane, përqindja në totalin e ndikimi do t'ishte shumë e lartë. Pa dyshim që ndikon, unë duhet se po flisim për soft power, për këtë indeksin e fuqisë butë, pra që është një studim që bëhet nga organizata ndërkombëtare. Shqipëria është përmirësuar shumë në sytë e vendeve të botës vetëm për shkak të stamiteve që janë zhvilluar së fundi në Shqipëri. Imagjino tani të kemi një eveniment të tillë sportiv të zhvilluar në Shqipëri, si do ndryshonte pra çastja. Sa i ekspozuar janë në sytë e botës dhe të gjithë projektorët janë aty. Por
nuk më that, e absorbon le themi të gjithë vëmendjen ose këtë ecurinë e mirë të turizmit, ky kompeticion në Gjermani, domethënë këtë vjushmëri të turizmit që është gjithmonë në rritje dhe në progres të mirë në Shqipëri, do t'ja marrë le themi atë vëmendjen dhe do të ketë një ngërçësi janë pritshmëri. Un kam përshtypjen që mund të jetë edhe si një lloj turi, pra disa ditë pushime në Gjermani për shembull, pushime për shkak të europianit dhe ndjekjen e ndeshjeve. Dhe mund tjetë edhe një destinacion Shqipëria alternativ në bas ndeshjeve. Uroj me rezultatet më të njërë. Skenar, se të dionë është gjithmonë pozitive dhe më pëlqenë skenarë. Duhen qaset pozitive, ndoshta folëm pak për soft power dhe për PR-in që bëjnë evenimentet të ndryshme, ndoshta pjesëmarrja e Shqipërisë në një kompeticion të tillë është absolutisht një reklamë mirë, sepse të paktën jemi dhe ne aty ku janë të gjithë projektorët e botës. Përveç sa është vitrina më e mirë e mundshme për lojtarët në aspektin individual, është një përfaqësim jashtëzakonshëm për secilin vend pjesëmarrës për të promovuar akoma më shumë. Po, është vërtet. Cilat janë prishmërit për Shqipërinë? Do i kalojmë fazën e grupeve apo jo? Do kalojmë nga grupi i Ferrit? Ne bëjmë dhe një batutë me Lidionin, po më shumë se grupi i Ferrit duhet quhet grupi i Vajtullirit, për shkak se jemi të gjithë prodhuesit të Vajtullirit. Për shkak se në këtë grup jemi të gjithë prodhuesit të Vajtullirit. Shqipëria padyshim e ka të vështirë. E ka të vështirë, jo më po të shuajtur grupi i Ferrit. Asnjëherë si dihet, top është. Po, në vajin e ullirit sa kompetitiv jemi në raport me vendet e tjera? Të fundit. Po, jemi të fundit në një indeks, të pak të nga to që ka skanin të fundit, por e kemi cilësor. Cili e mban vendin më të lartë për prodhimin e vajin të ullirit nga grupi i Ferrit? A, nga grupi i Ferrit? Spanja. Nazure matë, mua të pak se nuk kam një shifër. Spanja, sepse Italia, pavarësisht se është prodhues, importon shumë nga Greqia, nga Shqipëria, nga Afrika. Kështu që dhe faktikisht vërtet Lidion, se në indeks Greqia dhe Spanja janë dy vendet që kush e fiton europianin? Po, Shqipëria e themi kështu, meqense kemi qejf. Nëse, por domethënë dua një përgjigje afektive dhe një racionale. Po, Shqipëria duke menduar me zemër dhe Gjermania, pse jo, meqense është organizator. Edhe këtu me zemër, është në një farë mënyrë një Itali e skaluarës me probleme, por mund të fitojë. Ok, kështu që Gjermania. Gjorgji? Ju Italia më e thatë. Po. Jo, unë mendoj që unë bëj tifo për Italinë, por unë mendoj që e fiton Franca. Jam mjaftueshëm racionale, kështu që do doja edhe një gjë. Ka edhe tre ekipe të kompletuara që pra, kombëtare franceze ka tre ekipe që mund të jenë secili në formacion. Ka cilësit jashtëzakonshme, por jo gjithmonë cilësit reflektohen është në fushë. Ndoshta. Mendoj që të lëmë parashikime dhe të shohim çfarë do bëhet në fushë edhe. Mirë, unë nuk po ju mbaj më gjatë sepse do shkoni më një herë tek Sport Economy për të na zbuluar sa më shumë detaje ekonomike dhe kuriozitete, sepse tani na bëhet kurioz me gjithë këto gjëra që na zbuluat, sigurisht që kurreshtja do jetë në rritje. Unë ju uroj shumë suksese dhe ju falenderoj që ishit pjesë për ty Klegja dhe na lejo të gjej mundësinë t'i themi të gjithë teleshikuesve që na ndjekin në Sport Ekonomi, por gjithashtu edhe Parfum. Ka gjëra interesante.